Vetëm pak minuta larg qytetit të Shkodrës, megjithatë vuajn për investimin energjetik. Po flasim për dhjetra banorë të fshatit Bardhaj të njësisë administrative Rrethina, të cilët jetojnë çdo ditë me rrezikun. Dhjetra shtylla nëpër zonat e banuara rrezikojnë të rrëzohen nga momenti në moment. Bëhet fjalë për shtylla Drurit amortizuara, të cilat janë vendosur nga vet banorët prej shumë vitesh. Këta të fundit shprehen se janë të tmerruar dhe se kanë frikë për jetën e tyre. Po se si në të zeku, për mërë të shtyla mërë flokë, gjithë që. Gjithë që mërë flokë. Po të që për shtyla tonë, të shpia tonë, të e po drumë pishët. Se këna dole këna bëhë në vetë. Të në kabinat e këna bëhë me forësat tonë. Drita të herë fiken, po e të paguim të në. Gjithë së ko, është si s'ka ko të 20 vjetë, 30 vjetë. Të ndru shtyla të një ashtu, herë pas herët. Ashtë vetë mja zonë si të në barë s'ka vu dur asë një pushtet cikardi ta. Ndëshë për korent, ndëshë për më përblas kur në rohen makinat. Por gjatë viteve askush nuk është interesuar për të zgjidhur problemin e këtyre banorëve, ndërsa nga politika ka patur vetëm premtime boshe. Ata jetojnë me rrezikun e rënjes së shtyllave në prag të shtëpive. Na an ku jena për zot, gjë kush na ka kry kurrësan. Ne kena zervit ata, s'na ka kry shteti kurrësan. Kena kërkuar, kena bën proteste, s'është marr kush me ne as sigurisht kush mbrapa. Ju po shihni vetë, s'ka nevojë. Kjo problematik për këta banorë nuk po gjen zgjidhje, edhe pse kanë kaluar vite të tëra, ata vijojnë të kenë të njëjtin shqetësim, ndërkohë që askush nuk ka kthyer kokën. Për Star Plus, Sokoldema Bardhaj.